Fausti. Fausti, duke qenë kryevepra e gotës, është sintezma gjepsëse e gjithë krijimtarisë së tij të begat dhe të ndritur. Në vepër gjeti mishërim, gjeniu krijues artistik i autorit, mendimi i lartë i filozofit iluminist dhe mendësia përparimtare e veprimtarit të palodhur në dobitë e njerëzimit. Fausti, si person real, ka jetuar në fundin e shekullit të 15. Ai shëtiste nëpër Gjermani, Holandë, Zvicër, Itali. Veten e quante doktor dhe mburri se zotëronte artin e magjisë. Për të është folur se tregonte pushtet të çuditshëm mbi njerëzit dhe mbi natyrën dhe flitej se kjo i binte nga marrveshja me djallin. Nuk kaloi shumë dhe emri i doktor Faustit u kthye në legjendë popullore. Në vitin 1587, në Frankfurt u botua kronika Historia e Doktor Johann Faustit, magjistarit me nam. Vlen të përmendet sidomos vepra e dramaturgut anglez Marlowe, Historia tragjike e Doktor Faustit, në të cilën humanisti i shquar anglez e fë theksin në mundësitë e pakufishme të njerëzit për të zbuluar dhe zotëruar misteret e botës. Në Gjermani, një tjetër emër i njohur i fushës së letrave, Lessing, shkroi variantin e tij gjerman të titulluar Doktor Fausti. Por vetëm Goethe arriti të krijonte një kryevepër monumentale me vlera universale të titulluar Fausti. Dalja në dritë e tragjedisë së Goethes frymëzoi shumë kompozitorë me famë si Wagner, Berlioz, Schumann, Liszt, për krijimin e veprave të pavdekshme muzikore. Fausti përbëhet prej dy librash. Libri i parë hapet me kushtimin miqve e të dashurve të rinis, ku flitet për misionin e poetit të tregoj i çlirë për jetën. Në prolog bëhet fjalë për synimin e doktor Faustit që të zbuloj të fshehtat e jetës, të kapërcej kufit e njohjes me forcën e mendjes e me punë të palodhur. Thuhet se në përpjekjet e tij titanike ai ka për krajen e Perëndis. Në vepër shpaloset thelbi humanisti tragjedis. Tregimi hapet me përshkrimin e dhomës së punës, ku doktor Fausti mundohet kot t'u japë përgjigjen e duhur çështjeve më kryesore të jetës. Ndihet i pafuqishëm, i shkënjyer dhe vendos të pijë helm, të ndjek shembullit e të riut vërter. Jam tingujt e këmbanave të Pashkës, me lajmërimin e Krishtlindjes, ato që ja rikthejnë shpresën dhe ju përkushtua studimit të Biblës. Shpirti i të keqes, Mefistofeli, me pamjen e qenit, nuk i ndahet, sa kaq shndërrohet në shkollar e i thot të merren vesh. Mefistofeli pranon të jetë në urdhrat e tij në këtë jetë, që Fausti ti përkas në botën tjetër. I premton pushtet dhe lumturi, i plakur, i drobitur fizikisht, shpirtërisht, i vrarë, Fausti pranon marrveshjen. Mefistofeli i rikthen rinin dhe e nje me Margaritën. Fillon dashuria e madhe dhe bëhemi të shmitar të skenës të famshme të Shatërvani, ku Fausti i shpreh dashurinë Margaritës. Kjo e mirëpret dhe Fausti i magjepsur shqipton fjalët e njohura botërisht. Qast. Ndalu. Dëshmi e lumëturisë të plotë, por dashuria i qonë drejtë shkatrimit. E oma e Margaritës vdes nga pia që kjo i jep për ta vënë në gjumë, që të takohet me Faustin. Vëllai ushtar që vjen të hakmerret, mbetet i vrarë në ndeshje me Faustin, e në kulmin e dëshpërimit, Margarita mbyt foshnjën që e ka me Faustin, e burgosin dhe e dënojnë me vdekje. Fausti shkon të shpëtoj, për kur sheh për briti Mefistofelin, Margarita nuk pranon. Ajo do të shlyej fajin me dënimin. Libri i parë mbyllet me largimin e Faustit të tërhequr prej Mefistofelit. Në librin e dytë, Mefistofeli e zbret Faustin në mbretërinë e përjetshme të amave të jetës. Aty ai sheh hijen e Helenës së Trojës. Dashurohet marrëzisht pas saj, do ta kap, por ajo është fantazëm. Me ndërmjetësimin e Mefistofelit, Helena ringjallet dhe nga bashkimi i saj me Faustin lind Euforioni. Ky e merr Helenën në fluturim drejt diellit, ku shkrihen
ëm e birë. Fausti kthehet në Gjermani, pritet me ndërim në oborin perandorak, i bën shumë shërbime perandorit dhe ai ia shpërblen duke i dhuruar tokë pjellore në bregun e detit. Fausti aty nis ndërmarrjen madhështore, i rëmben detit tokë, u adhuron njerëzve punëtorë që rrojnë të lumtur e të lirë. Nuk është magjia iluzore e gënjeshtër, por janë veprime dobibruese për njerëzit, ato që i japin kuptim jetës së njerëzit. Faustit i rikthehet pleqëria dhe i vdes. Mefistofeli kërkon të çohet në vend marrveshja, që shpirti i Faustit të jetë i tij, por nuk e lën ëngjët që e shpie në mbretërinë e tyre. Gjithë jeta u mundua, fort dëshiroi, ndaj shpëtimin nga ne shpresoi, këndon kori i ëngjëve. Në qiell, Fausti bashkohet me Margaritën. Në tragjedinë Fausti, Goethe, ashtu si para artësit e tij të mëdhenj, Homerit dhe Odisea dhe Dante në komedinë hynore, i është drejtuar mënyrës së udhëtimit të personazhit kryesor, për t'ia bërë të ditur angjarit lexuesit. Kjo është një simbolik që përmbyllet me arritjen e synimit, gjetjen e kuptimit të jetës, mesazh i pavdekshëm që i dërgohet njerëzimit. Fausti është personifikim i rrugës së daljes së njerëzimit nga mesjeta drejt jetës së re të vërtet të përparuar, kundër skolastikës e ngjecjes në vend. Fausti personifikon forcën e mendjes e të shpirtit në shërbim të përparimit, në zbulimin e të fshehtave të natyrës dhe vënien e tyre në dobi të njeriu, në mposhtjen e forcave të errëta të saj. Fausti i Goethes del fitimtar në aspektin e përgjithshëm shoqëror. Ndërton që njerëzit të jetojnë të lirë dhe të lumtur. Në aspektin individual dashuron dhe është i dashuruar, lumturon dhe lumturohet. Fausti synon diçka kurdoherë dhe kur arrin, nuk kënaqet me iluzione dhe gënjeshtra, do të vërtetën, të përsosurën, jetësoren, thyhet por nuk mposhtet, ecën kurdoherë përpara, beson tek veprimi dhe kërkon. Fitoria mbi natyrën në fundën e veprës, kur Fausti ia shkëput tokat pjellore detit për njerëzit, konceptohet nga Goethe si kur orëzim i ëndrës shekullore të njerëzimit. Në nisin e rrugtimit të Faustit, Goethe shkruan, në fillim është veprimi, në fundin e rrugtimit shkruan, veprimi është gjithçka, lavdia nuk është asgjë. Fausti është simboli i shpirtit titanik, simboli forcës jetësore të pamposhtme në dobi të njerëzve. Mefistofeli është mishërimi të keqes, i ligësisë, i përbuzjes, i qesëndisë së qenies njeri dhe simboli i mohimit për hir të mohimit, është shpirti i shkatërimit. Goethe na tregon nga ndeshja e të mirës me të keqen, lind e reja përparimtare, e simbolizuar me Faustin e përtërir. Mefistofeli hiqet si miki i njeriu, por çdo gjë e bën për interesin vetjak, që të jetë zotërues i shpirtit të Faustit, kërkon ta fus në rrugë pa krye njerëzin, ti rëmbej zotit doktor, Faustin. Kjo nuk i realizohet, e mira fiton mbi të keqen. Perëndia, simboli të mirës, ia merr shpirtin Faustin e shpie në mbretërinë e tij ku e pret shpirti i pastër i Margaritës. Në një plan tjetër, Mefistofeli simbolizon djallin brenda njeriu, është forca e mohimit, pa të cilin nuk mund të ketë zhvillim. Perëndia atë e ka lënë të lirë që me veprime djallëzore ta ngacmoj e ta shtyj njeriu, ta shqetësoj e ta vërë në mëdyshje, të krijoj kontradikta, sepse pa luftën e të kundërtave nuk mund të ketë zhvillim. Prania e djallit i ngjall njeriu dëshirën për vetëpërsosje, e ndihmon të zgjedh rrugën e vërtet pas peripecive e gabimeve. Kjo ndodhi me Faustin. Margarita mbahet simboli jetës dashurore të njeriu të përjetuar nga Goethe. Është personazhi më poetik i veprës, dashuria dhe dhëmbja. Adhurimi dhe keqardhja janë tronditëse, skenat ku spikatin janë nga më madhështoret në artin botëror. Në fillim krijohet përshtypja se Margarita është viktimë e lidhjes me dashuri me Faustin. Për paranesh, qëndron vashëza e lirë dhe e brisht që lumturin e gjenë në jetën intime, por që përfundon tragikisht. Po të thellohesh, vërej që Margarita e pëson nga zakonet e kohës që i bëhet pengesë dashurisë së lirë.
Në fund, Margarita e shkëput shpirtin e Faustit nga kthetrat e Mefistofelit. Bashkimi i tyre simbolizon triumfin e dashurisë lirë dhe të vërtetë. Gëtë e quan të Faustin tragedi, por gjeniu krijues i tij realizoi në të një sintezë mahnitse gjinish e llojesh letrare artistike. Gjejmë në të tiparet e poemës epike, kur ngjarjet tregojnë ashtu siç bëhen në tragjeditë antike. Në të ka elemente dramister si ato të mesjetës. Tregimi për fatin e dashurisë të Faustit me Margaritën të kujton ndërtimin e dramës qytetare romantike. Në shumë vende, në librin e dytë tregojnë ngjarje si në romane, shkruhet në mënyrë prozaike, por shtylla kurizore e veprës madhore, farmi i saj është lirika. Patosi lartësues i ndjerit tregimit që përshkon ngjarjet pa harruar të veçantën mahnitse të Faustit, të qenit traktat filozofik i nivelit më të lartë. Fausti të befason me këtë sintezë shumë formshme, që mundëson shprejen e shumë lojshmërisë tematike dhe problemore. Fausti ka dy vëllime me rreth 1000 faqe, është shkruar me varg 11 rrokësh të rimuar pas një shmange, ndërkohë gjerësia dhe larmia e mendimit është dhe e ndjenjës është e papar. Është bërë një punë pa imagjinueshme për sigurimin e harmonisë e të muzikalitetit. Ajo përkthye nga mjeshtra si Boris Pasternak, nga Scott Fitzgerald, që e përktheu në prozë ritmike të poetizuar. Në gjuhën shqipe, Fausti u përkthye nga personalitetet të shquar të kulturës si Skënder Luarasi dhe Bujar Doko. Johann Wolfgang Goethe lartësohet për paranesh si një mendje gjeniale universale që zë vënë deri në panteonin artistik të njerëzimit. Ndikimi i veprës së tij në mbar botën e kulturuar ka qenë dhe mbetet i jashtëzakonshëm.